se kam me ty me Jonida Liçkolli, Lej Kraja, Elios Shulje. Çdo të enjte në orën 18 në Top Albani Radio. Në fakt, po më duke i skupo të gjua Eminem, po variantin slow motion. Mua më kujtua Tonim Tërshana, por ideja është... Wow, tefta, sa nostalgjike sot. E vërtet, në kohë tona, kjo kënga do t'ishte përgjashme me shoqe tona ilegale. Ti cilin ki patur të preferuar si artist? Po, për pos Frankos, një farete laze, ka qënë gjithmonë aty, do thoja... Ke provuar ndonjëherë të këndosh? Unë të këndoj, unë vetëm kam bërë bek vokale në familje. Na këndon një frazë të këngës tënde më të preferuar. Mos ma vënë siklet sot, se është emocionuar. Është karikuar sot. Jam e karikuar, vërtet është, por... është karikuar me dashuri. Gjithmonë e ka nisur që në pjesën e parë. Me dashuri. Por të paktën brezim nuk thoshte jeni fekale, kështu që... Ka ndryshuar korat. Është bërë më moderne koha. O zot, çfarë komplimenti. Do tentoj të këndoj një këngë të madhes, Vacezela. Patjetër. Jepi. Skena për ty e dashur. Faleminderit. Sot jam 20 vjeç. Këndon Tefta Radi. Teksti dhe muzika nuk i mbaj mend se mosha bën të vetën. Jemi gati? Jepi. Sot jam 20 vjeç edhe jeta më thret. Gjata pak si Bashkim Alibali, por ideja është që në rregull, do të tentojmë kaq mundet. Leila, kaq shumë. Leila kaq mundet të bëj tefta. Më shumë tuan trokitje këtu në studio. Më shumë si Ben me Vlanin, me thënë drejtën, më duke. Jo se nuk kemi konflikt interesi. Na shi që thoni ju, kemi për të komentuar disa hajde video shumë interesante. Në fakt Rudina Xhunga ka të dritaren e saj të bërit intervistave dhe e pash që po qarkullonte goxha si video ishte Lolita që e kishte publikuar dhe ka një mesazh vërtet shumë të fortë, le ta ndjekim. Le ta dëgjojmë. Fjalë ushtue që e vogla këtë. E vogla po, dita mshehsh, dita mbrosh, jo, mos e vidh. Shumë e thellë, shumë asa e bukur. Do ta justifikoj dhe unë vetën tashmë. Gënjeve Leila? Gënjeu. Ta vjet pas rrugës. Mos e vjedh atëherë. Mos e. Ditë fshesh lekët moj. Moj. Jo, atëherë mos vjedh pas rrugës. Ditë gënjesh ti tefta. Tefta nuk ditë gënjej. Atëherë mos gënje. Ditë dashurosh ti Leila. Atëherë mos dashuro. Ose quaj fekale. E bukur, asa e bukur, shumë e bukur. Shumë e thellë si shprehje. Mesazh. Ta fshehë është vjedhje. Nga ana morale, mirë, është perfekte. Më kujton në bashkombasin ton, Nardoka, që thoshte atëherë, e dini juve, filozofin e madh Nardoka, që thoshte aso kohë, gjithçka që është dhe gjithçka që s'është, por... është mirë të ndihesh mirë. Por, është e vërtet. Pa, është kur ndihesh keq? Mirë? Më kujtua dhe ky djalë i ri, Erbal Mamaki, që thoshte kur ishte i varfër, e theksoi, është një gjë që o është ose s'është. Ose është, po. O je ose je. Po e vodhe mirë, po se. Po e vodhe mirë. Po e vodhe. Unë them ta marrësh me vete këtë në Australi. Të marr këtë. Thënje. Patjetër. Dhe ta përdorësh. Patjetër. Sepse është një mesazh shumë i fortë. Patjetër. Vajza, ruajuni kujdes mos ia udhjeni. Po. Jo, mesazhi ishte i qartë, nëse dita fshehësh, vidhe. Nëse nuk di, ta fshehësh, mos e vjedh. Në vërtet, në kohën tonë nuk ishte kësi gjërash. Gjithmonë edhe vidhim në domate me specë kapete ose në radio televizion, mbaj mend kam marrë një kaset të si atëherë ne këto kishim, po ideja është çfarë bëre me kasetën? Ne zbuluan? Nuk ma zbuluan sepse më çe familja atje ku nuk thuhet, por ideja është që gjithmonë nuk duhet të bëj këto gjëra kur nuk ke takatin e duhur për ta bërë. Po, domethënë mesazhi u dha. Nëse ti të mashtrosh, mashtro. Nëse s'di? Nëse di ta fshehësh. Nëse nuk di. S'ke ç'a bën lëre, bëj si njerëj i mirë. Ne nuk e kemi me ju, asgjë që ne themi këtu nuk është me ju, është vetëm për ne të treja këtu, si gratë të rritura që jemi, por të sofistikuara që të sofistikuara, po. Sepse ky program që thoni ju është programi i gocave, pa gra. E vërtet, edhe unë si një gocë e re që jam, Leila është në moshën tim, unë jam në moshën e Lelas, por ideja është që... Jemi të barabarta, po e vërtet, është unë nga ti jo e dashur, sepse ti jeton në këtu, por gjithsesi. Më pëlqen që herë pas herë do t'japim dhe kështu mesazhe të forta, kuptim plota, të cilat të ngren zemrën pesh, domethënë, edhe t'japim edhe Rudina. Edhe një mësim, domethënë që po ke tashu, ta ke tuke me mçef, vidhe me takt.
Gjithmonë me pas ke lëra aty se. Do doja vërtet që regjia të fokusonte pak dorën e Jonida Liçkollit, por nuk do të ishim do të flisnim tek teksa po përshkruan te taketuke, po nejse. Ka qenë dikur një këngë, taketuke, taketuke, ku mu zhduke, ku mu humbi taketukja, se mu mërzit pici rukja. Të ndonë, nuk e mbaj mend se kush, se mosha bën të vetën tash një herë, por e tillë është jeta. Takatake. Tani ta dëgjojmë këtë Ava Maxin si thoni. Ava, au, shqiptare kjo tefta. Mundem ta bëjmë prezantimin vajzave. Patjetër, patjetër. Është kënaqësi. Kur kam qenë në 78-ën, mos gaboj, në Ksamil, e kam takuar prindrit e kësaj. Mbaj mend që donin të na vinin shezllonin neve. Me persona kishte shezllon, ha, dhe në shezllon. E bëri me takt apo patak? Ishte peshir leshi që e thurdi me bodi. Gjithmonë aty. Ava Max sot është bërë një vajzë famshme, nuk na arrin dot as mua as Leilan, ty ndoshta dhe mundet. Por të dëruar dëgjues, dëgjoni se ka titullin këngës se nuk shoh dot. One of us, një nga ne për të gjithë ju këtu në Top Albania.